Dialogu me Serbinë është një akyçe e zgjidhjes së konfliktit midis Kosovës dhe shtetit serb, kështu thot profesori dhe analisti politik Enver Bytyçi, i cili shprehet se kuvendi i botës serbe i 8 qershorit e ka vështirësuar këtë dialog, dhe sipas tij Kosova gjendet në avantazh në kuptimin e situatës në teren. Bytyçi tha se strategjia e qeverisë Kurti për të bashkëpunuar me serbët në Kosovë e jo me Beogradin për zgjidhjen e problematikave, të cilat janë objekti dialogut, duket se ka nisë të funksionoj, por Prishtina zyrtare nuk duhet jetë euforike. Profesori pohon se qeveria, presidentja dhe institucionet duhet të shtojnë përpjeket për pajtim substancial të shqiptarve me serbët që jetojnë Kosovë. Ndoshta duhet një diskutim gjithë përfshirës me ta, me qëllim që të distancojnë temat që duhen diskutuar me Beogradin, theksoj Bytyçi. Në fakt, presidenti Serbis po bën gjithçka që ta kaloj përgjegjësinë te qeveria e Kurtit për mungesën e dialogut. Ai para pak ditësh tha për një media zvicerane se Kosova dhe Serbia ishin afër një kompromisi, por pala e Prishtinës nuk pranoi. Ishte fjala për krimin e asociacionit, deklaroi profesori i cili gjithashtu pohoi se kjo lë të kuptohet se për presidentin e Serbisë është kompromisi mirëpritur vetëm kur pala e Kosovës bën lëshime dhe i ofron Beogradit atë që kërkon shefi i shtetit serb. Mesasho koncepti serb i kompromisit lidhet thjesht me lëshimet që bën ose duhet të bëj Kosova. Vetëm atëherë sipas Vučićit ka kuptim dialogu. Por ai vetë ama nuk pranon asgjë, as të firmos një marveshje. Kjo nuk ka kuptim. Kjo është zgjidhje që e sjell Kosovën në gjendjen e kohës së Miloševićit. Serbia nuk e njeh realitetin e ri të krijuar pas shpalljes së pavarësisë Kosovës, potencoi Enver Bytyçi.